Kam shqiptuar boll, por se më mungon vendlindja. Të rinjve të Kosovës, të rinë atje në Kosovë, me mujtë, fëmijët e mi i kisha kthy poshtë. Rrugëtimi jem ka kalu para 45 viteve. Kam marrë këtu me familje, si argjentar, kena hapë dyqanet këtu në Kroaci, në Bregdeti, atëherë në bajtë këtu në rrethin Zagrebit, Dugo Selo. Për pikëparin si argjentar, primare, si traditë e familjes, kena pas dyqanet në Bregdeti, kena ende edhe sot, sekundare merrem me hoteleri, me gastronomi. Kështu që masi në Pejë ku shkollën fillore, edhe shkollën e mesme, hotelerinë turistikën. Ky lokal gjinet është e hapun që 20 vite. Kom ndërtu këtë lokalin për qef. Asnjëherë nuk është mbyll.